a e kishe fal tradhtin? Nuk është tradhti vetëm një lidhje, po Më falë, po jam shumë për ngut, po jo, nuk e kisha falë tradhtin. Çfarë kishe bën nëse kishe kuptuar që një shoqe, një shok, një antar kish tradhtu? Do të kishte qenë gjithmonë mirë përmes komunikimit me zgjidhë problemet. Se nëse komunikimi është i mirë prej fillimit, këto tradhti edhe nuk ndodhin, për arsye se kur ka respekt mes dy njerëzve, nuk jep vetit rrugë për tradhtim. Reagimi yt nëse e kishe pa që e kishe zbulu në momenteve, kishe shkuar, kishe ka për flok, qoftë djalë me dhuna, apo në mënyrë normal që me siguri do të kishe pas shumë emocione ndryshme, nervoza, trishtim. Nuk e di pa ndodhë çka kish mujt me ndodhë brenda me emocionalisht, mirë po nuk jam person që kisha kriju drama me shumë gjasë, kisha lënë personin me vazhdu rrugën e vetë duke respektu vetën edhe të i thonë tëngë. Ua, je femën shumë e mirë. Faleminderit. Shumë tryt zoti. Përshëndetje. Përshëndetje. Jena për Kosova Enfës edhe tema sotit është a e kishe falë tradhtin? Ma marrë që jo. Në çfarë aspekti? Sepse jo vetëm tradhti quhet vetëm një lidhje. Normale. Po çfarë do kuptimi? Në çfarë do kuptimi, vetë fjala tradhti dhe vetë ai akt ose ai veprim tregon mosbesim ose thyrje e besimit. E që është diçka shumë e rëndësishme për mua, kështu që jo. Çush kishe reagu nëse e kishe zbulu që të ka tradhtu, qoftë një mek, qoftë një shoqe, qoftë një diçka? Fillimisht mas pari, normalisht që do të me marrë anën prej dy anëve historien, ngjarjen me marrë vesh, masanej vendosën varet se çfarë tradhtie ka qenë. Do me thonë edhe e kishe falë. Nashta se besoj, jo. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit, ditën e mirë. A e kishi falë? Varet. Nëse shoshnia ose frajeri ose çfarë do lloj tradhtie a e kishe falë? Varet situata. Varet për situatës. Po çush kish me qenë reagimi yt nëse e kishe pa të tradhtu dikon ose e kishe kuptuar që një shoqe ose një diçka, çka kishe bërë? Kishe ka për flok shoqën? Jo, se kisha ngrej zhak, po i kisha folë si njeri. Si njeri, do me thonë mënyrë të kulturume kishe shku i kishe thonë. Po. Qa i kishe thonë? I kisha thonë që nuk është mirë qa ke bo, sa kisha bo në ty që të sen, tana i kishëm dojë me një konkluzion fund. Okej, a i kishe thonë oj shtrik shkam ke ba? Jo. Jo, ajo nuk zgjell sen. Okej, faleminderit shumë. Ti që pëstanin, kaleni. Kishi falë tradhtin? Jo, s'është dashuri, veç dashuri, sepse me ndishte dashuria i manë. Tradhtin. Jo. Se kishe falë? Kot. Qa kishe ba nëse të kishë tradhtu? Jo më shfalë dhe shies du. A e kishe falë tradhtin? Po de, tradhtina ishte asnjë zemra shumë E kishe falë? Po de, normal. Nëse të kishë tradhtu? E kishe thonë në rregull është? Shumë të dua zemër.